Rikthehemi në ditar. Ndonse ishte e paftuar dhe e pa mirë pritur nga kryetaria e Këshillit Kombëtar të Integrimit, Syrida Tabaku, kryetaria e Kuvendit Elisa Spropali mori pjesë në shkollën e integrimit për cilën ishte kujdesur Demokratia Tabaku që ta organizonte. Në bisedë telefonike me A2 CNN, zonja Tabaku pohoi se Spropali nuk ishte marr asnjë ftesë për të qenë pjesë e panelit, por ndjekim se çfarë ndodhi dhe pyesim zonjën Tabaku pas pak. Edicioni i 9 i shkollës së integrimit evropian nisi pa organizatorin e tij Jorida Tabakun, si kryetare e Këshillit të Integrimit. Në mes të një klime të asaruar mes majorancës dhe opozitës, Elisa Spropali si kryetare e Kuvendit kishte vendosur të prishte traditën, duke këngulur që të vinte në aktivitet dhe të mbante fjalën hapëse. Përgëzoi po ashtu punën e kryetares së Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian, zonjës Tabaku, punë që e ka bërë me pasion. Me përfundimin e fjalimit, Spropali u largua dhe regjia e kuvendit u kujdes të mbyllte transmetimin. Sinjali u rikthye kur në vend të socialistës Spropali ishte ulur organizatorja, Demokratia Tabaku, e cila akuzoi kryeparlamentaren për vjedhje të takimit. Unë kërkoj ndjesë që nuk erdha që në fillim të këtij takimi. Do kisha dashur që të isha që në fillim të këtij takimi, sepse kam, me thënë të drejtën, kontribuar që kjo klasë dhe kjo shkollë të vazhdoj bashkë me sekretariatin teknik të integrimit. Po fatkeqësisht, si çdo aktivitet tjetër, edhe kjo u vodh pak, të vjen keq kur vidhen fondet publike, të vjen keq kur vidhet sigurisht në një kontrat koncesionare, po të vjen keq edhe kur puna në fakt në këtë rast u desh që të përdorej për këtë ndasin ton politika. Po mua nuk më ndalon asgjë. Tabaku i pohoi A2 CNN se kryetaria e kuvendit u vetë ftua, edhe pse ishte bërë qartë se prezenca e saj nuk ishte e mirë pritur, sidomos në kushtet e aksionit opozitar të javëve të fundit, ku dy forcat kryesore kanë ndërprerë kontaktet me protesta në kuvend dhe përjashtime në masë të deputetëve demokratë. E ndërkohë dëshmitari kësaj skene ishte vetë ambasadori BE, Silvio Gonzato, i cili bëri thirrje kuvendit të mos varris reformat. Nuk ka kohë për të hezituar apo për të staritur, sepse standardi apo piketa për çdo vendim rregullator të marrë nga ky parlament, nga qeveria apo nga pushteti vendor duhet të jenë akit e BE-s. Shkolla e Integrimit Evropian zhvillohet çdo vjesh me përfaqësues të shoqërisë civile, administratës qendrore dhe vendore, dhe kësaj herë kishte edhe përfaqësues të biznesit. Ata përfshihen në një trajnim intensiv, duke marrë informacion mbi legjislacionin në BE dhe më pas mund të kontribuojnë me ekspertizën e tyre në përmbushjen e kriterëve të vendosur nga Unioni për vendin tonë. Se çfarë ndodhi në këtë takim, por më gjerësisht më pas për qendrimin e opozitës për progres, raportin për Shqiprin për këtë vit edhe të tjera zhvillime dhe të aktualiteti politik, ndajmë një bisedë me zonjën Jorida Tabaku, deputete e Partisë Demokratike, njëkohësisht kryetare e Këshillit Kombëtar të Integrimit. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë për kohën. Për kuriozitet më shumë, çfarë ndodhi në këtë takim të sotëm të shkollës së integrimit? Gjëra pa rëndësi unë i lash atje në fakt edhe komentet i bëra atje. Për mua rëndësi ka që pavarësisht situatës vështirë që është duke kaluar politika, por njëkohësisht dhe parlamenti, e rëndësishme është që të fokusohemi tek gjërat që opozita mund të bëjë dhe unë nuk kam për të rreshtur për të bërë këto gjëra, pavarësisht elementëve të tillë ose incidenteve të tilla. Dhe është një shembull konkret në fakt i asaj që Progres Raporti shpreh dhe thotë, një shqetësim që unë e kam ngritur me kohë për hapësirën që ka opozita në parlament dhe për mënyrën se si përdoret parlamenti. Ne sot ndodhem në një moment kur Raporti për Shqipërinë na ka vendosur një listë detyrash. Një listë detyrash që lidhen me procesin legislativ, me reformën zgjedhore, me mungesën e konsultimeve, me partitizmin në hartimin e ligjeve, me mosbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Dhe këtu duhet të fokusohemi. Mua më rezonuan fort në fakt komentet e ambasadorit të BE-s që tashmë ndodhemi në një nivel tjetër dhe këtë nivel tjetër duhet ta reflektojmë të gjithë.